Mëjë ke thonë për parkpasët, e në vendimi mëjë, veç nuk me të një kohë paguën se nuk i pijë. Vendime nga rajë atë se në vesit qërët që nuk e ka njëtë. Po me këta telefona duke e pak shtaja kurraj, më sëmë fëllë me zonin e ime, ty me telefona me rëmjë veç. Ma ti më në shtë atë e ti këti, po unë i ka frujt. Ma arom dhe të vrejt atë e telefona. E me tu që qire në kumë, e në një sëjko. Për ti falë një vëjberuam, a ti avmija të shtë të pëjtë. Bëni një punë të ti, ku shë bëni në kufi, se rejnë në fëmi, tjeç, të ri, unë në adha nga të rasta të kufimi. Me i dhe ka të sahat, ama kur e maron për në vetë ata të kërë pëtjuanit, e li shohën për një sahat. Zdi kush ishë në Amerikojë, Gjermojë, nuk ti me Moska ishë. Se kërë nuk të jeket, kur jekin tjeç të për kufim të lajë. Unë i fa një të Roma dhe Ahmetit, kush e ka bua, kretari ti.